Drejtoria e bujqësisë tashmë ka hapur thirrjen për subvencionim në mekanizëm bujqësor. Kjo një thirrje e zakonshme e bujqësisë, po ndryshe shihet prej fermerve të cilës synojnë të përfitojnë në çdo thirrje personat e njëjtë. Drejtori i bujqësisë Burim Bajrami ka treguar se kjo e vështirëson procesin e aplikimit, pasi çdo aplikim shqyrtohet dhe rrjedhimisht e vonon edhe publikimin e listës përfituese. Dje kemi hapur thirrjen publike për aplikim për gjithë fermerët e komunës së Ferizit për mekanizim bujqësor, në të cilën janë të parapara disa pajisje të reja bujqësore të cilat do të jenë në dispozicion të fermerëve të komunës së Ferizit. Ne përballemi me fluksin e madh të fermerëve të komunës së Ferizit për aplikim për këtë kategori të subvencionit. Dhe shqetësimi ynë është që kemi presione të vazhdueshme edhe prej fermerëve që kanë qenë përfitues të mekanizimit bujqësor. Unë kisha bërë thirrje, kisha bërë lutje të gjithë fermerët që mbrana 2 viteve të fundit kanë qenë përfitues të ndonjërs prej këtyre pajisjeve që ne kemi bërë thirrje për përfitim të fermerëve të komunës së Ferizit që të mos aplikojnë sepse do të na ngarkojnë edhe sistemin poshtë të aplikimit, po edhe neve si drejtori e bujqësisë dhe komisionit veçantë që bën vlerësimin e këtyre kërkesave në mënyrë që të analizojmë gjitha dhonat dhe gjitha aplikimet që vijnë nga ona e fermerëve të komunës së Ferizit dhe na marrin kohë dhe energji që të analizojnë gjitha këto kërkesa. Unë kam shkruar edhe në thirrje publike që përparësi kanë ata që nuk kanë qenë përfitues dhe e lutë gjithë fermerët që kanë qenë përfitues në këto 2 vitet e fundit që të mos aplikojnë në këtë thirrje sepse do t'ju lëshojnë në një mënyrë edhe rend fermerëve të cilët nuk kanë qenë përfitues më herët, po i kanë shumë të nevojshme përfitimin e këtyre pajisjeve bujqësore. Për herë të dytë po aplikon fermeri Ibrahim Deliu për këto pajisje. Ai tha se mbijetesën e siguron prej këtij sektori dhe pa përkrahjen e institucioneve do ta kishin të vështirë ruajtjen e traditës për kultivim të produkteve bujqësore. Është hera e dytë edhe pritja shumë e mirë. Faleminderit drejtorinë e bujqësisë nga përkrah bujqit, sidomos komunës Ferizit, me mekanizëm bujqësor, në mëkon me mjetët punës, jemi falenderuës. Kjo thirrje do t'jetë hapur deri më 5 qershor.